Për gjitha mendimi në zëtërin, të ndryshmë, fjallën e jajarën të një zotit Vasil Prifti. Që në fillim, dua të përgëzoj autorin e këtij vëllimi për punën e tij këmbullse dhe me shumë kulturë për trajtimin e mjaft problemeve që lidhen me edukimin moral dhe formimin e karakterit të prezentuar me gjerë. Vitet e fundit, edukimi moral dhe formimi i karakterit kanë tërhequr vëmendje gjithnjëherë më të madhe se sfidat para shoqërisë sonë janë shumë më tepër se thjesht ekonomike ose politike. Shumë nga problemet tona lidhen me të metat në moralin ose në karakterin tonë. Pra, çdo të thotë jesh njëri i moralshëm, ose e thëmë ndryshe, çdo të thotë të veprosh në mënyrë të moralshme, cilat do të jenë sjelljet e dëshiruara. Si i koncepton normat e mirësjelljes në shoqëri autori? Ku bazohet autori kur i interpreton ato? Mund të themi, me plot gojen, se autori në etnotraditën tonë, bazohet në etnotraditën tonë kombëtare, në normat dhe në rregullat morale të përpunuara dhe të zhvilluara në gjirin e popullit, në rrjedh të shekujve e që kanë gjetur pasqyrim në mendësinë popullore e në marrëdhënie shoqërore të traditës. Tematika e veprës është mjaft e gjerë dhe problemet janë trajtuar në shumë plane dhe kanë vështirime të ndryshme. Tema të tilla si puna si kriter për vlerësimin e njeriu, shoqëria, dashuria, shoku, shoqëria, miku dhe miqësia, bujaria, dordhënia. Fjala, etika e fjales, forca e fjales, jeta, koncepti mbi jetën, njeriu, vlera e tij, familia dhe harmonia familjare, gruaja, bashkëshortja, trashëgimia, mbrojtja e trashëgimisë, muzikeja, muzikjarë, karamani, dembeli, mendje madhësia, shteti, ligjet, libri, vlera e tij, shpresa, konceptimi popullor i shpresës, Hanedan Lëku, o Vardar Lëku, si të pare të bukur të karakterit të njëriu, shqiptatë, kuptohet, ekuilibri, ruajtja e ekuilibrit, edukata e fëmijëve, nderi, burrëria, korrektësia, vigjilenca, falja si normë humanitare, vese, kurbeti, mëlgata shqiptare e tjera. I parë në planin e tematikës dhe shumë lojshmërisë së problemeve, vëllimi mund të quhet vëllim poetik didaskalik. Mund ta quaj, domethënë kam dhe mendimin kështu, si një antologji didaskalike, domethënë si ka në këtë. Diçka, domethënë njeriu, lexuesi, një pjesë e madhe e krijimit poetike të këtij vëllimi ngrihen mbi bazën e perifrazimeve të proverbave dhe të fjalëve të urta popullore. Ja disa proverba, a fjalë të urta të cilat janë perifrazuar. Pra, perifrazon është fjalla për proverba. I mot, ogo marjo i zoti, i duvori, i fituori, jetë ashtë logari. Tema ka vlerë të frutët, njëriu të frytet. Fjallën e keqe, a zeti se nëzër. Sa pëndohet i mëngjëri, budova i kam bëllur punë. Të falësh e zotësi. Puna është para, i ligu të hanë në desë. Puna, puno kotë, mos rikotë. Gjela me krip dhe kripa me karar, nevoja të ulkokën, vlan të abënëna, shokun zi dhe vetë, se është me të thënë, por është me të dhenë. Nga mali i lirë, s'ka pa njëri a lirë, shtëpia pa burë, si punë, i ka punë të qamurë, bota është portokale e të tjera. Pra, këto ishin disa nga provebat të cilat autori unë i kam të nga libri, i ka perifrazuar, kuptohet, i ka dhamë dhe përmbajtje në tjerë. Autori, një mirë, visari në gjuhë Shqipe, sidomos ato me njërim të seksuar popullorë, tëndu në vepër përdor një si frazologike dhe idioma. Ja disa një si frazologike të cilat jam në bollëk, do të shëmë në vetën dhe ti. Mbeti me gjishë në gojë, kalë karroce, nuk në fjetime nga qulli, shkoj si breshkat e në Albani, kujti djek lep kruhe, kamizën
në mëksull, thik pas shpine, të lanet të lyem, ta le do biqin në prerë, ja le do biqin në derë, dhije zje bosër e biqin për pjetë, i mbeti vetë në veshë, i shkojnë tetë në kjeset, nda i shapin nga shekeri, i vë pikat, kjo nuk është populore, se ka një origine tjera e tjera, të cilat autori i përdor gjërësisht këto, dhe frazologia, që ngërfen teksti, proverba dhe shprejt proverbiale, që ka natyrë proverbiale, në prisi, u kanë vend krijimeve poetike vlera shpresje, kanë rritur vlera emocionale të kësaj krijimtarie. Ato janë mjete ekspresive krahas figurave poetike që krijon autori. Që se kryet e vendit në këtë vëllim poetik, pa dyshim puna, është puna. Edhe dhe një pjesë mirë të krijimtarisë poetike të këtij autori. Ajo është parë si një domosdoshmëri e ekzistencës së shekerisë. Edhe kategoritë morale, autori i shetë të buroj nga puna. Blera e njëriut, thot a i, përcaktohet nga puna. Ja si shprejt autori, puna është jetë, ku shë kupton, ndryshe, a i gabon. Shpejt avon, këtë koso e paguar. Puna është para, dhe paraja është punë. Pra, ka folu gjërësis për punën. Nuk e përnë rejtë që ku morë, po për vëndër punën, nuk ka folu. Falenderit. Në diskutimin, Zoti Selami Marina, shokë edhe mik i Zotit Kozma. Moment, por Zotit Kozma, do të doroj librin, e lecove me krejësit male. Jam e një person që jam rritur në ato treva, kam jetuar, mik e shokë i kam i zëgjarë, edhe kam marë e me kam komunikuar shumë mirë gjithë jetë me ta. Libri ti janë mesaje, kulture, mirëkuptimi, dashurie, respekti, pune. Pra, aty në atë libër gjenë vlera të treves të mizekesë. E vlerësoj për punën e madhe që ka për një vjeçare. Mendoj se kjo ka plotësuar një poshlek të pasuris, të mëzëkes e të fush. Urime edhe qdo të mirë Kozmaj. Komim për ftesën dhe për angazhimin dhe takimin që të bëdi këtu. Unë komin e kam njohur rastësisht, por u bëm miq dhe shok të mirë, sepse komi është vërtet së pari një mik i mirë, një njeri i mirë, dhe gjithë ato të mira që burojnë nga libri duke lexuar atë, vinë pikërisht sepse komi ka një zemër të madhe. Dhe pikërisht kjo zemër madhe di të trajtoj aqë mirë të gjitha problemet që ne i hasim të libri. Jam plësisht dakord dhe më pëlqyen qoftë Profesor Vasili, Zoti Maksi, analizat i kam bërë librit, dhe unë do të shtoja që mos nga duke që di që komi duke më bështetur në vlagu e tokës mëmë, në poplu, nga bëhet një sadi i vogla, po sadi u i fjerit, mund të aqoj, sepse më duke një stil shumë i goditur, mënyra se si i kafë ato thenjet, frazologjit, fjallët e urda, edhe pastaj ushton t'i shka shumë do me thenëse që na edukon gjithë komunitetin, jepë shumë mesajën në tërë. Dhe së fundi, i uroj komit krijim darit të mbarë dhe sukseset të mteshme. Më falderoj edhe kërë. Kër njëri për i këshiruar se është pun pamaruar, duhet parë nëse është i marë, nga binarët ka shkarë, apo është një qëroditje a lajtitje, apo se në pun ka dhe gjyra që secin, e ndo njëherë në vend gjecin, shpesh kër je në zeur, dhe je kërsuar, bëm veprime të nëzituar dhe të pa kontroluar.
Po kur që të sosh, ke për ta kuptuar, se sa budala i treguar, me sjelljen e tepruar. I nderuar, kohë zoti inspiron në zona e Zemrit, i jo kryues dhe punës kulturës. Librin e kemi lexuar me kënaqësi. Ndërkohë jemi shumë të kënaqur që ndjejmë edhe këto vlerësime nga ky auditor i nderuar. Këtë libër, ashtu si unë edhe shumë të tjerë, e mbajmë në tavolinë e punës dhe çdo mbrëmje argëtohemi. Autori prej radhë mban qëndrim të rrept ndaj dukurive të papërqyeshme të normave e moralit shoqërisë tonë, duke i vënë përballë vlerat e shëndosha e dinjitetit të shoqërisë tonë të shëndetshme. Pra, ato norma edhe moralizma të papëlqyeshme. Në gjithë këtë krimtari të vjen në sy mbështetja tek thesari popu. Autori ka qëmtuar majan e mençurisë popullore, si e tha dhe paraforsin parë, dhe sot na dhuron këtë libër për të cilin çdo mosh ka nevojë. Është libri i lexueshëm, të argëton, të bën të qeshësh, por të bën edhe të mendohesh e të thellohesh. Aty gjen çlodhjen, këshillën, por gjen edhe zgjidhjen. I shkruar qartazi e me frymë artistike, libri të tërheq dhe e lexon me plot kureshtje. Parafosit, si që thamë dhe parë, bën analiza përsime me shumë lehë. Edhe unë dhe të gjithë përfaqësuesit këtu nga Sema, ndjehemi të gëzuar sepse e kemi bashkëfshatar, bashkëfshatar, unë në veçanti e kam edhe shokun e klasës, mik dhe bashkëpunëtor për probleme të traditës historike dhe atë folklorike. Prandaj, në emër edhe të kryesisë së shoqatës atletare kulturore Muzeqeja Dega Seman, në emër të muzeqarëve Semanjak, i urojmë jetë gjatë, shëndet të mirë dhe sa më shumë krimtari e prodhime me vlerë. Urime, faleminderit. I Kozmaj, që unë e njofë, tash i afër e njofë, dhe shpreh respektin më të madh, e kam lexuar librin, më ka tërhequr dhe ka edhe ngjarje të kaluarës, po edhe aktuale. Unë duhet të shtoj edhe një diçka tjetër për Komin. Komi është edhe një njeri që di ta shikoj dhe ta shijoj natyrën edhe këtu, edhe jashtë. Në çdo ekskursion që kemi qenë neve me Komin, Komi me libër në dorë, me shkres në dorë dhe ka shkruar atë që ja ka dashur zemra. Edhe këtë e ka popularizuar dhe me shoqërinë aty ku kemi qenë neve kemi vajtur në disa shtete balkanike dhe evropiane, edhe 10 ditët që ndenjë një galo që pëshoj, po më tepër shetiste nga neve që blinte bukurite natyrës edhe ato që ja donte dhe zemra. Unë falenderoj që mëftoj këtu dhe shpreh atë dashurin vlazërore, miqësore, me gjithë se jam shoku i ri, po është më i vlefshmi dhe më i vjetri për mua. Suksese, suksese, flatër.